Një fillim premtues, kështu e cilësuan Shtetet e Bashkuara raundin e ri të bisedimeve për të dhënë fund luftës në rripin e Gazës në Doha të Katarit. Ndërmjetësuesit ndërkombëtar nga SBA, Katari dhe Egjipti u takuan të njëjtën me delegacionin e Izraelit mes përpjekjeve intensive për të ndalur gjakderdhje në Gaza dhe për të parandaluar hakmarrjen e Iranit për vrasjen e liderit politik Ismail Haniyeh nga Izraeli. Këshilltari për sigurinë në shtëpinë e bardhë John Kirby tha se bisedimet kishin qenë një hap i rëndësishëm përpara, por se mbetet ende shumë punë, duke konsideruar kompleksitetin e marrëveshjes. Hamas, që nuk mori pjesë direkt në bisedimet e Sejntës, akuzon Izraelin se ka vendosur kërkesa të reja tek propozimi i mëhershëm i parashtruar nga presidenti Biden më 31 maj, dhe që ishte pranuar në parim nga palët. Përmes një zëdhënësi, grupi e ka bërë të qartë se është i interesuar të diskutojë vetëm implementimin e propozimit të Biden. Një armpushim në Gaza do të zbuste tensionet në rajon dhe, sipas diplomatëve, mund të binte Teheranin dhe Hezbollahun në Liban të hiqnin dorë nga reprezalja e paralajmëruar kundër Tel Avivit. Këshilltari për sigurinë në SBA Kirby tha se Irani kishte bërë përgatitjet dhe mund të sulmonte shpejt pa paralajmëruar. Megjithatë, burimet e Hezbollahut të cituara nga Washington Post thonë se grupi militant që mbështetet nga Irani nuk do të ndërmarrë sulme gjatë bisedimeve në Katar. Reprezalje mund të presë, citohet, të ketë thënë burimi. Bisedimet e paqes zhvillohen ndërsa u bë ditur se mbi 40.000 vet janë vrarë në operacionet ushtarake të Izraelit në Gaza.